Një ngjarje rëndë me pasojë vdekjen e një shqiptari ka ndodhur në zonën e Eretrias në Greqi. Tre elektricistë, njëri prej të cilëve shqiptar, kanë ndëruar jetë pasi zuri korrenti teksa kryenin riparime në shtylla të tensionit të lartë. Shqiptari që ndëroi jetë në këtë ngjarje të rëndë quhet Alex Bruka dhe është me origjinë nga Rrëshëni. I riu kishte zgjedhur Greqinë për të jetuar, për të siguruar të ardhurat për familjen e tij, por fatkeqësisht ka ndëruar jetë në vendin e punës.